Miqtë e emisionit Intervista e ditës, përshëndetje dhe mirë se vini në takimin e radhës. Sot vëmendja jonë është përqendruar tek situata e tensionuar politike. Duket se edhe ky vit 2018 do të mbyllet ashtu siç nisi, me tensiona, akuza dhe replika mes palëve. Por çfarë të ndodh në vitin e ardhshëm, pra në vitin 2019, aty ku në qershor do të kemi edhe zgjedhjet lokale. Redaksia jonë ka përgatitur një material më të zgjeruar për të njohur me situatën politike në vend dhe më pas rikthehemi në studio me të ftuarin tim për ditën e sotme. Politika në Shqipëri vijon të jetë tensionuar, me debate e replika në distancë. Nëse nga njëra anë opozita ka bojkotuar parlamentin, nga ana tjetër qeveria vijon të ndjek agjendën e saj dhe të miratoj ligje. Dhe në një kohë kur dukej se do kishim protesta masive, siç ishte paralajmëruar disa herë, si nga PD, ashtu edhe nga LSI. Duket se këto revolta janë lënë të paktën për vitin tjetër. Por 2019 është edhe viti i zgjedhjeve lokale, dhe nëse politika është lojë shahu, pritet të shihet lëvizja që do të bëjë opozita dhe mbi të gjitha, emri që fronti opozitar do të vërë përballë Kryebashkiaku Erion Veliaj. Mori vendimin e saj për të qenë opozit, për të distancuar dhe për të nxjerrë dhe për të pasur një largësi ndërmjet asaj keqeverisje të cilën Partia Socialiste ose Rilindja po instalonte nëpërmjet funksionimit të kapjes së ekonomisë, të politikës dhe të gjitha institucioneve shtetërore nga oligarkët dhe krimi organizuar. Një nga problemet dhe një nga kritika që e para përfshira e Erionit në historinë e teatrit, Erioni nuk është përgjegjës për teatrin dhe nuk ka pse të marrë përsipër, por ai detyrohet nga Edi Rama për të marrë flamurin e teatrit. Edhe për unazën e re, Erion Veliaj nuk është autoritet, sepse nuk është Erion Veliaj pronari i rrugës së unazës së re, po detyrohet nga Edi Rama, sepse Edi Rama është shumë i shqetësuar për reputacionin e lartë, për qëshmërinë që ka Erion Veliaj në popularitet. Tani të themi të vërtetën, pavarësisht se çfarë mund të jetë Erion Veliaj dhe çfarë përfaqëson Erion Veliaj, flasim atë që është. Por s'mund të thush ti që s'ka punuar Erion Veliaj. Për të mbërritur tek emrat konkret, duket se do të na duhet të presim ende disa muaj. Por sa gati janë PD e LSI për zgjedhjet lokale dhe cilat janë pritshmëritë e tyre? Miqë, rikthehemi në studio, me mua sot i ftuar është kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili. Zoti Vasili, përshëndetje dhe faleminderit që pranovat ftesën. Mirë se u gjej. Ta nisim nga situata e tensionuar politike, ku duket se pika kryesore e tensionit mes palëve është pikërisht tek unaza e re. Ju kujtoj se sot ka nisur shembja e disa prej objekteve ku nuk kanë munguar edhe përplasjet dhe tensionet mes palëve, sidomos mes policisë dhe banorëve, të cilët thuhet se janë nxjerrë me dhunë nga forcat e rendit. Si është një gjithë situatë, cili do të jetë fati i këtyre banorëve? Situata me banorët është një situatë absolutisht shumë dramatike dhe këtë nuk kam nevojë ta theksoj dhe ta ritheksoj unë, pasi është në sy tuaj, është para kamerave tuaja dhe brutaliteti me të cilën shteti po vepron atje, së bashku me padrejtësinë janë të dyja bashkë të bëra njësh për demonstruar fytyrën më të keqe një shtet mund të ketë në raport me qytetarët e tij. Paturpsisht është bëhet fjalë për një shtet i cili ka zgjedhur dhe një moto të çuditshme, ekstroverse, pa asnjë kuptim, po ka folur shumë për bashkëqeverisjen me qytetarët. Në momentin e parë që me qytetarët i është detyruar të zgjidhë një hall të madh, një konflikt, atëherë hyn konflikt dhe i dhunon. Pra, bashkëqeverisja me dy fjalë është qytetarët të bindur kokulur janë bashkëqeverisësit e qeverisë, qytetarët që kërkojnë drejtat e tyre janë armiqtë e saj, trajtohen si të tillë. Por më shumë dhe më tragjike se çdo gjë tjetër, këtu ne po kemi konsumimin e një historie shumë të rëndë korruptive, cila për fat keq unë si në emër të LSI-s, edhe si kryetari i grupit parlamentar, po si deputet e kam ngritur dhe ngre vazhdimisht, shumë qartë, shoh një vërtet që media ikën tutje, nuk i qëndron këtyre historive, cila këto janë edhe burimi, e kam quajtur metaforikisht, në mënyrë figurative kam quajtur bushtra që pjell e gërsin, është sepse kemi 48 milion euro të shpenzuar për 2 kilometra rrugë, të bëra me garë me një tender nuk korruptiv që mund të keni parë ndonjëherë, pasi kanë konkuruar 3 kompani për 3 lote me një firmë që ka konkuruar me 0 lek. As në garat që vetë kompania juaj bën për bleret e saj të brendshme për çështjet e saj,
nuk besoj se promovojnë pronarët tuaj gara ku marrin pjesë kompani me 0 lekë. Po prokuroria pse nuk vërteton këtë gjë? Kjo është një pyetje, jam shumë i lumtur që e bëni këtë pyetje, s'është pyetje për mua, është pyetje. Unë e kam bërë publikisht këtë pyetje. Gjerë, gjatë, fort dhe kam quajtur prokurorin të bërnjësh. E kam quajtur bashkëhajdute në rastin konkret, po sigurisht edhe tërë media po të ishte pak më incizive, pak më media e ka raportuar. Më qartë, më ashpër, do të ishte ndyrët e prokurorisë për ditë, do të pyeste çdo mëngjes Arda Marku, pse nuk hapet kjo histori e këtij korrupsioni kaq të qartë. Bëhet fjalë për kompani, kemi shkërkuar qimja në shkërkuar për raste të tjera, kemi kompani të pezulluara, kompani të përzierë me offshore, kompani të cilët u është hequr drejta e konkurimit, të cilët ndajnë 48 milion euro me një çmim që nuk ekziston në glob. Po u kthem prap, kam bërë publike çmimet mesatare të autostradave në Amerikë. 4-5 herë më të lira se kaq. Çmimet të rrugëve të bëra në Shqipëri, po të prokuruara nga Bashkimi Evropian me garë të hapur ndërkombëtare, 7 herë më të ulta se kaq. Po kam krahasuar këtë rrugë që është në vazhdim me 2 segmente të tjera, që i keni tekun e tjera, me mbikalime, me vepra arti, me çfarë doni. 5 herë më të lira se kaq. Pra këtu përpara kemi një histori të mërshme korrupsionit të pacip, ndaj të cilit unë detyrën time si politikan do e bëj dhe e kam bërë. Forca politike që unë përfaqësoj e ka bërë dhe do e bëj. Opozita e ka bërë dhe do e bëj. Po e kërkoj publikisht, nëpërmjet jush, medias shqiptare, a do ta bëj detyrën e saj që tjetë atje dere prokurorisë, dhe tjetë një grup mediatik tjetë atje të banorët e Unazës së Re, dhe një grup atje tek prokuroria e cila nuk lëviz, ka qenë shumë e shpejt për të futur edhe fukarit burre grua keni parë që kanë lënë fëmijët 7 vjeç rrugëve, sigurisht ishin delinkuentët më të mëdhenj, ama kriminalët më të mëdhenj që janë ata që vjedhin paratë dhe që për shkak se i vjedhin dhe dhunojnë qytetarët, për këto nuk lëviz gishti. Ktu qëndron gjithë çështja e Unazës së Re. Është një grabitje e madhe shtetërore nga më të pacipat, nuk kemi parë garë të tillë. Kemi parë gara të trukuara, disa konkurrentë tjerë gjëra që kanë ndodhur në Shqipëri dhe ka qenë plotësisht dënueshme dhe është ngritur zëri lart, një garë ku konkurrojnë 3 konkurrent në 3 gara të ndryshme, ndajnë 48 milion dhe konkuron 3 herë njëta firmë me 0 lek. Po ju pse nuk i dërgonin prokurori këto fakte? Fal, bëjmë pyetje. Ky është një fakt shumë i qartë. Ditë për ditë unë kam detyrë të miku im, unë kam detyrë të bëj padim publike nga foltore e partisë, unë jam politikan. Partia ime është parti politike në opozitë dhe kam bërë një fakt të madh publik, sheshit. Ju thoni në çdo rast që në çdo rast ne të bëjmë punë e prokurorisë, punë e opozitës, punë e pushtetit japim alternativë, të gjitha punë t'i bëjmë ne. Asnjë institucion të mos punoj. Prokuroria e ka çështjen përpara. Unë e kam bërë publike, po e bëj këtu. E kam bërë foltore e partisë. Foltore e partisë është një institucioni i politik i opozitës, është seli e saj. Është konferenca e shtypit. Janë bërë dokumentat për të mos ta lënë në kuadrin e fjalëve, dokumentet për këto i kam bërë publike. Media ku ndodhemi, grupi mediatik ku ndodhet ju, ka meritën e jashtëzakonshme që dokumentat e parë i ka bërë publike. Një emision i kolegut tuaj, zot i nderuarit Ylli Rakipi, ka bërë këto dokumenta. Po çpriste prokuroria, jo ju, po çpriste prokuroria. Ka të gjithë drejtat mbaz kushtetues dhe ligjit fillonte kryesisht, sikur se ka filluar për çështje të tjera. Sikur që ka ardhur por në këto studiot e këtij grupi mediatik ku ndodhemi ne. Ku janë bërë në studiot e katit parë, po i referohem, gazetarët kanë referuar, u janë ndalur atje dhe kanë sekuestruar celularët dhe gjithçka për deklarimin që kanë bërë gjatë emisionit studio live, siç po bëj unë. Kjo çështje ka qenë madhe, e qartë. Dokumentat janë të zezën të bërë publike në portale, në konferenca shtypi, për meritën e jashtëzakonshme në këtë media, këtu pikërisht, dhe prokuroria është shumë e qetë, heshtë. E kuptoj. Po nëse qeveria nuk zmbrapset nga projekti dhe shembja vanës. Kjo është thelbi. Dhe këtu fillon çështja. Historia që nëse nuk zmbrapset qeveria. Qeveria ka marrë pozicionin e saj plotësisht, duke qenë një armike e përbetuar i qytetarëve. Për shkak se për hir të se duhet grabis 48 milion patjetër euro me urgjencë madhe, se duhet i ndaj, keni parë dhe përgatitur, bile ka pasur deputet të opozitës që kanë publikuar dhe kompanit offshore. Famkeqe tashmë, që kanë hapur llogarit që presin të vënë dhuratat për 20 milion euro në to, dhe praktikisht kjo është një armiqësi me popullin. Do trajtohet kjo qeverisje. Në këtë mënyrë do trajtohet tamam si një qeverisje që është armike e popullit. A do vazhdoni që ndroni krah qytetarëve pavarësisht? Është një pyetje që me shumë mirësjellje po e them, është një pyetje që e ka përgjigjen të padiskutueshme po deri në fund. Deri në fund. Okej, kalojmë tek situata e tensionuar politike në vend. Prej muajsh tashmë opozita nuk merr pjesë në seancat parlamentare me pretendimin se kjo qeveri është e lidhur me krimin.
Sa të gatshëm jeni zoti Me Vasili? realitetin që kjo qeveri është me krimin, një realitet që nuk e themi ne, po e thonë dhe ndërkombëtarët. Pra nuk është pretendim, në kuptimin pozitiv tuaj për ta bërë dhe interaktive bisedën, po është një realitet fakt. Që Shqipëria është krimur në drogë, që Shqipëria është rukëthyve përsëri në monitorim të rreth përpara të pista, jo sipas opozitës. Sipas Departamentit Amerikan dhe Këshillit të Evropës e riktheu përsëri. Pra, plas d'armë, vend, lavatisht e gjigante pasimin parave të pista. Që ka krim të organizuar, po ja, dhe më dashamirësit e Shqipërisë në Europë, po doni reporteri Fleckenstein, që ka që një nga dashamirësit me tepri të Shqipërisë dhe mirë ka bërë, dhe gjithë edhe ambasadori Soreka, pa pasur përgjigje për luftën e krimit të organizuar, harrojnë Europë. Nuk ka negociat. Pra, gjithçka që ne kemi afirmuar kohën parë, vetëm ja vrejtje e madhe dhe e rëndë për ndërkombëtarë është që shumë vonë nuk kujtuan të flasin, ndërkohë që fenomeni ka bërë rrugë dhe ka ecur në drejtime shumë të rrezikshme, po më në fund e pranuan se shka që evident, këto nuk janë pretendime, këto janë realitetet të tilla të cilat kanë kriminalizuar qeverisjen, që ka qenë bërnjësh me krimin, e ka mbështetur, e ka promovuar dhe e ka përdorur krimin, siç rezultojnë edhe në zgjedhjet të cilat po jo opozita, po institucionet ndërkombëtare Këshillit të Evropës e të gjitha pranuan që mbi 20% e votave u blen. Pra, kjo qeverisje, kjo majorancë, me këtë shkallë, këtë nivel kriminalizimi, keni parë dhe ngjarje të tjera, të cilat kanë ndodhur plot me ministrat e brendshme, tjera, me deputet të tyre, e kanë bërë pikërisht parlamenti një institucion të ngarkuar me dozat të mëdha arbitrariteti, një kriminalitet që shfaqet në forma të caktuara duan të institucionalizojnë kriminalitetin e tjerë, dhe kanë bërë që ne të kemi një qëndrim të kushtëzuar. Jam i detyruar t'ju korrigjoj vazhdimisht. Nuk kemi shpallur një bojkot total për parlamentin. Po kur do riktheheni në parlament? Do ta rikthejmë kur ta gjykojmë në të arsyeshme. Kur shikojmë që ka çështje të cilat kërkojnë prezencën tonë atje në atë sallë, të një rëndësie të tillë patjetër do jemi, siç kemi qenë në raste të caktuara. Mund të jetë ligji i amnistisë që së fundmi është absolutisht, nuk ka lidhje çështja që ky ligj i filan apo ligji i filstan ndaj këtej. Çështjet të cilat kanë gjithë ngarkesën politike të caktuar, që do kërkojnë prezencën e opozitës në parlament, do ta kenë. Dhe nuk ka lidhje këto, se kam dëgjuar në verë, do ishte ligji i magistraturës që një furtunë në gotë, siç e pat ishte një furtunë në gotë, pavarësisht nga këto majmunizmat e deputetëve të caktuar e drejtues të grupit parlamentar Partisë Socialiste për ta paraqitur si fundi botë ose sikur ç'po ndodhte, ju e shikoni që s'mbeti gjë nga gjithë kjo fortunë, mbeti një hiç gjë dhe pikërisht absolutisht nuk kemi për të qenë pjesë e agjendave të majorancës, do të kemi agjendën tonë, e cila është e lidhur ngushësisht me qytetarët. Ju e shikoni që gjithçka që bëjmë e lidhim me ata. Edhe seancat tona parlamentare që u zhvilluan në mjaft rreth të Shqipërisë, prodhuan një klim tjetër, një besim të ri jo vetëm ndaj opozitës, por edhe tek politika dhe lëvizja dhe shteti nga halli qoftë për show detyrohet lëvizje në zona të caktuara. Pra, do të thoshte që parlamenti i kapur në grusht nga kriminaliteti u kthye në institucion antiproduktiv dhe në institucion pengues të reformave, jo mbështetës të reformave. Ju e shikoni edhe në sahat e fundit buxhetit. Ndahet dhe rindahen parat në gjithë ky është halli. Të ndajmë parat e koncesionit, të ndajmë këtë, ndajmë të vetëm ndahen lek. Kjo është histori. Ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani ka cilësuar ligjin për amnistinë si një tentativë e majorancës për të joshur opozitën për të rikthyer në parlament se nevojën besoj që dash përgjigje për këtë çështje edhe me të vazhdojmë tutje. Okej, rendi dhe siguria janë si gjithmonë një patate e nxehtë si për majorancën ashtu dhe për opozitën. Jo, janë një patate e nxehtë për majorancën, nuk kanë për opozitën. Majorancën. Sepse kanë përgjegjësinë për qeverisë për vendin e kanë ata, nuk e kemi ne apo jo. Okej, keni thënë se keni përgjime si front opozitar që implikojnë zyrtarë të lartë Partisë Socialiste dhe qeverisë, po ashtu keni thënë që do ketë edhe protesta dhe revolta masive. Çfarë po ndodh me opozitën zoti Vasili se nuk po i shohim as këto përgjime, as këto protesta masive? Desha të bëj një korrigjim miqësor. Nuk doni të shikoni apo nuk i shikoni vërtet? Po thoni për përgjimet e Jo, për gjithë pyetjen tuaj. 339. Së pari, ti marri me radhë. Ndërkohë ju dini shumë mirë që për shkak të opozitës, jo për shkak të medias, që japim dot këtë merit, se nuk e ka. Një djalë i deputeti në një çështje shumë të poshtë kriminale dhe dhunimi, të mbuluar një kohë gjatë, është sot parahekur, është kështu? Pasi denoncimit gjatë së bashku me materialet përkatëse, ish ministri brendshëm nuk ndodhet më në detyrë. Pa gjithë konfirmimet e dhëna nga kryeministri i vendit e tjera. Po sigurisht mbasi presionit madh opozitar, sepse konfirmimi ishte që nuk do lëvizte kurrë detyrë. Arsye do ka bërë publike. Po fakti është që ky ministër mbasi u akuzoi u largua. Kohë që s'kishte
Ndërkohë ju dini këtë gjë, me që ju jeni gazetar, ju prisnit edhe lajmet e mëdha që ministri do t'u jepte, se ta prisnin që ndroni lidhur me kolegët tuajt, janë ata zonë sindikat, për lajmet. Nuk besoj që lajmi madh që do kishte surpriza shumë interesante për ju dhe ishin shumë optimistë. Nuk besoj që surpriza ishte do iki unë. Unë s'jam kaq naiv, nëse ju jeni ju, qofshi lumtur do jeni dhe ju. Unë s'jam kaq naiv. Edhe di këtë gjë dhe në momentin e goditës banda i filloi goditja u largua. Po njëkohësisht edhe vllai i këtij, ministrit, i cili ishte për jashtë dhe ishte një qytetar i ndershëm, thoshte Edi Rama, që s'kishte asnjë faj ndodhet atje. Pikërisht për këtë arsye. Ndërkohë, jam detyruar të kujtoj përsëri që në gjithë këtë periudhë pati aksione opozitare, qoftë mbështetja, se sigurisht banorët janë një peshë jashtëzakonshme, por mbështetja e jashtëzakonshme i ka dhënë çështjet e arbitraritetit dhe hajdutërisë së Unazës së Re, edhe korrupsionit të tmerrshëm do të Unazës së Re ka marrë zë dhe jehon pikërisht sepse opozita ka bërë fort detyrën e saj. Dhe nuk po kujtoj këtu një seri denoncimesh të përditshme që e mbajnë të gjithë opozitën në një front të jashtëzakonshëm, ku ajo ka bërë edhe denoncimet, materialet kanë qenë dokumentacione, dokumenta plot që edhe ju si keni njohur kanë dalë, i keni prompt fal opozitës, po dhe përgjimet që u deshën kur qenë në rastin e ministrit brendshëm qenë fal opozitës, po dhe përgjimet kur qenë në rastin e deputetit qenë fal opozitës, pra ka pas një gjë intensive. Ne kemi vazhduar ta bëjmë. Po në qoftë si jeni të interesuar, dhe ju keni edhe gazetari investigative, besoj s'ka vdekur në Shqipëri. Qoftë s'ka venduar që gazetari investigative t'ia fusë gjumit, dhe ta bëjë pozitë, ta bëjnë punën tonë. Për ta bëjë secili, edhe media është pushteti 4. Ne kuptoj. Duhet ta besoj, duhet ta meritoj këtë emër kaq të madh si pushteti 4. Në të kundërt, po mbeti që media që është thjesht vetëm kritizerë opozitës, s'është më pushtet. Media bën detyrën e saj më aq sa mund. Jo, besoj të mos i shkëmbejmë njëri tjetrit klishe. Problemi shumë po them po si ta bëj. Po pres që materialet të caktuara të jenë në vend dispozicion. Dhe si rregull, ju mund të korrigjoni sa të doni, po edhe materialet dhe përgjime në përgjithësi tyre në botën që na rrethon, zakonisht i kanë bërë mediat, nuk i kanë bërë opozitat. Rrallë i kanë bërë opozitat, shpesh i kanë bërë mediat. Kurse këtu, në rastin konkret, këtu i ka bërë vetëm opozita, asnjëherë media. Megjithatë, kjo është çështje këndvështrimesh. Këto kohë ambasada amerikane shprehun lidhur me situatën e rendit dhe sigurisë dhe ka bërë një pyetje që në fakt çdo kush mundohet t'ia përgjigje. Kush e ka radhën zoti Vasili? Po sigurisht është një radhë gjatë atje. Është një radhë gjatë në pushtet. Ju e shikoni që inkriminimi ka plot personazhe. Aty ka një dosje të cilën në mënyrë të veçantë kolegët e Partisë Demokratike kanë denoncuar. Ka dhe plot përgjime të cilët pjesë nga të cilat i keni bërë dhe ju publike, të cilët kanë emrat, mbiemrat përveçëm që janë atje. Po të gjithë njerëz të majorancës janë shumë qartë. Who is next? Po, next do jetë një nga të tjerë që më në fund siç po shkuren ato hallkat e zinxhirit njëra pas tjetrës do shkëputen edhe të tjera. Disa emrat përveçëm kemi shumë qartë. Janë shumë të dukshëm. Ai një nga ato deputetët atje ka qenë përzgjedhur me hipotekat edhe me grupet kriminale qartë as i fare. Pavarësisht se këta bën njësh siç u bën në rastin e Tahirit për të ruajtur. Po dihet që në pushtet i mba, po si mba do të gjithmonë sepse kriminaliteti i cili tashmë faktet janë pronë, nuk është janë më pronë e tyre, po janë pronë e opinionit publik. Në fundit këta një qeverisë dhe një majorancë që mban në gji këta të inkriminuar, sigurisht do t'i hajë, është një keqje që është një kancër që t'ha vetër. Po brenda opozitës, shihni persona të inkriminuar? Jo, nuk kam parë një, që të shohë brenda opozitës? Çka pasur opozita në dorë që të bëjë, që do ketë edhe personazh? Jo, persona të inkriminuar, mund mos ketë pasur pushtet, por që kanë shkelur ligjin, ose janë me precedent penal. Po le t'i nxjerrin. Le t'i nxjerrë majoranca. Po majoranca, prokurorin e kanë të tyre. Nëse mendoni që Arta Marku është mbështet opozitën, besoj duhet jemi në një botë tjetër. Ju personalisht jeni shumë kritik me kryeministrin Rama në çdo postim që bëni në rrjetet sociale apo në daljet publike. Po nuk shihni asgjë pozitive nga kjo qeveri? Ju kujtoj se për 4 vite keni bashkëqeverisur. Këtë pjesë në fjalinë e fundit të pyetjes tuaj në fakt e kam dëgjuar shpesh. Edhe është mundësia këtu në studion tuaj të jap një përgjigje për gjithmonë, jo vetëm juve, si del për del, si publik. Po dhe shumë publikut kur ma përmendim prap. Të paktën për Petrit Vasilin, kjo pyetje nuk vlen. Se po të vlej kjo pyetje, po të vlej pyetje do të thotë që media shqiptare e stakon një pjesë trurit dhe përdor vetëm një pjesë. Për çfarë arsye? Nuk mund të harroni që që në 2013, buxhetin e parë, një nga njerëzit i cili ka kundërshtruar shumë fort dhe është bllokuar miratimin po thuaj një ditë tërë në parlament për shkak paketës fason dhe për shkak të rishikimit të check-upit të koncesionit check-upit kam qenë unë. E vërtet. Askush nuk mund të harroj betejat bile këtu në studion tuaj me kolegët tuaj kam kërkuar bërjen taksën zero të biznesit të vogël, i cili krijoi jo pak
trazira brenda maggjorancës, unë bile jam akuzuar brenda maggjorancës si pengusi reformave të mëdha në fushën ekonomisë që po bënte, ato që rezultuan në dështimi plot. Sigurisht ju mbani mend që është bllokuar ligji i kamerave një kohë shumë gjatë nga grupi parlamentar ku unë kam kërkuar dhe kam bërë mbi 27 amendamente gjatë mas kthimit të ligjit nga presidenti pikërisht për këtë çështje. Nuk mohoni dot që kam qenë një nga njerëzit që s'jam pajtuar kurrë me këtë shëndetësim falas dhe kam kritikuar aq sa kolegët të tuaj thoshin më shumë oponentës po bën LSI-ja se sa po bën PD-ja, që edhe një shprehje që krijoi shqetësim. Tani si mund të mbëhet mua kjo pyetje që unë jam kritik? Unë s'jam kritik fare me Edi Rama. Edi Rama është kryeministri i Shqipërisë. Mua individi Edi Rama nuk më thot absolutisht asgjë. Sepse s'më thot gjë në planin personal, nuk është që është në një burr me karakter apo njëri spikatur në një fushë të profesionale të shkencës, atë artit, atë gjikundi, është mediokër në të tëra dhe në planin personal për mua nuk ekziston ky njeri. Si kryeministër sigurisht është institucion, është ai që gjeneron një keq qeverisje të vazhdueshme, një kriminalizim të jetës dhe ekonomisë së vendit, jam i detyruar të bëj qëndrime. Po tani, kur kam qenë shumë kritik, sa më kanë thënë ja ke kaluar dhe PD-s, kur kam qenë krah me të, su mund të jem sot. Pse ndodh kjo? Shumë e thjeshtë. Unë personalisht kam zgjedhur një çështje, një qëndrim jetën time. E mira e qytetarit realizohet me këto hapa që hedhin? Po, jo. Në rast se këto hapa sjellin dëm për qytetarët, ardhin nga aleanca ku jam, apo ardhin nga kundërshtarët, pra, për mua nuk ka asnjë rëndësi. Është një hap i gabuar dhe pikë. Kur kam thënë që shëndetësia, pra, gratis, që thoshin, është një idiotësi që pafundisht thjesht e vetëm një alibi për të vjedhur, sepse koncesioni që shkojnë 280 milion euro janë një vjedhje e frikshme për këtë shëndetësinë e varfër tonë. Koha më dha plotësisht drejt sepse unë s'kisha interes personal. Qytetarit kjo zgjidhje nuk i bën. Jo se them unë. Ekspertët më të mirë, të cilët kanë studiuar sistemin tonë, e kishin thënë kjo zgjidhje nuk bën. Është një zgjidhje shumë e shkatërruese. Kur kam thënë që taksat për biznesin e vogël duhet të jenë zero dhe kam thënë kam qenë biznese mbi jetese, nuk janë biznese kam thënë. Pse nëse punojnë burrë, grua dhe 2 fëmijë atje apo vllai, motra e kunati, mbijetojnë atje. Dhe ky realitet do parë si i tillë. Këta e shikonin si armik, përse e bënin? Se këta duhet të vdisnin, të azgjësoheshin dhe oligarkët të tërë këtë volum biznesi sa do gjishte, ta merrin ta aprovacionin ata. Kur thosha fasoni, dëgjoja kur promovoja paketë fasoni, dëgjoja kjo është punë sklavëruese, si bën ky që bën punën sklavëruese. U vije përpara pyetjen, që e shkëmbej dhe ju si bisedë. Bëhet fjalë për kategori popullsie të caktuar, të cilat nuk kanë një arsimim të jashtëzakonshëm, as individual as profesional, por kanë nevojën të mbijetojnë. Tu jepet një alternativë. Po hajde tu krijojmë këtë alternativë. Dhe nëse Shqipëria ecë përpara, do krijojnë alternativa tjera. Këta dëgjoja një qëndrim shumë të egër edhe mizor, që s'ka gjë tjetër edhe pa punë, edhe pa bukë, edhe në mizerje dhe mos t'u japim zgjidhje. Jo, unë s'jam për këtë. Unë jam që të jap çdo lloj mundësie që kjo të ecë përpara. Dhe për këtë kanë qenë përplasjet kanë qenë të forta. Kur dëgjoja që bëhej fjalë për një korrupsion kaq të madh me kamerat e sigurisë, 100 milionë euro, me kërkesat specifikuara që shkonin një kompanie të caktuar, që me të miratuar ligjet, sepse ligjet ishin të akaparuar që do shkonin me kërkesat të përkatshme. Po s'mund ta pajtoja me këtë. Qoftë edhe mënyrën si funksiononin, qoftë respektimin e privacy-s, qoftë respektuar edhe sepse kjo qeveri ka qenë kaq kurajoze, saqë edhe rekomandimet apo vërtet e mëdha që kishin edhe misionet amerikane dhe europiane për këtë çështje i gjithëtej. Për ligjin e kamerës ka pasur rezerva shumë të forta me shkrim dhe refuzime shumë të mëdha nga misionet amerikane për kacet të policimit dhe misionet europiane. As ato si kishin marrë parasysh. Siç kishte ndodhur edhe për ligjin e vetimit të polici. Që ne duke treguar konstruktivitet e miratuam. Të gjithë sugjerimet e misionet amerikanë për policinë nuk ishin marrë parasysh. Dhe një pjesë mbi 70% amendamenteve tona ishin thjesht reflektimi i tyre. Tani po ka një arrogancë të tillë me ne si opozitë. Edhe kur ishim në aleancë së bashku, po njëjta gjë. Kur është për misionet amerikanë, po këtë dëgjojnë këta. Kur vjen puna për koncesionet, FMN se dëgjojnë, Bankën Botërore se dëgjojnë, Bashkimin Evropian se dëgjojnë. Kur vjen policisë dëgjojnë këta, po këtë dëgjojnë. Që është do më thot njëri që mbi të gjithë këta është ky kryeministër, atëherë unë do ta kritikoj. Absolutisht. Sepse ka një të keqe të madhe. Kryeministrat vinë ikin, e keqja i mbetet popullit. E kuptoj. Me që jemi dhe viti 2019 dhe për pak do futemi në qershor të këtij viti të ardhshëm, pra janë të zgjedhjet lokale. Sa është gati opozita dhe veçanërisht LSI-ja për zgjedhjet lokale? Këtu s'ka asnjë surprizë, do them që ju e dini që ne kemi pasur një ritëm funksionimi si LSI
falë të cilit ne kemi pas rezultate shumë të rëndësishme dhe të forta, cilat dhe kanë lënë pesherë dhe pa gojë dhe politikën, por njerëzit kanë qenë të tilla që edhe situata më të vështira u kemi mbijetuar me sukses. Pasi ne kemi pasur gjithmonë, sikurse edhe emri i partisë tonë është lëvizje, është vazhdimisht në lëvizje dhe në një tonus të jashtëzakonshëm, edhe mobilizim, jo vetëm organizativ, po dhe politik patjetër, se nëse këto dyja nuk bashkëtojnë, kurrë në kurrës nuk mund të kemi sukses. Po të njëjtat ritme kam parë, me aq informacion sa kam, sigurisht se s'mund të them unë që unë kam gjetur informacione edhe për pjesëtarë të tjerë të frontit opozitar, ku kryesori është Partia Demokratike dhe po dhe parti tjera, Partia Republikane, Partia Demokristane, Partia Lëvizja për zhvillim kombëtar e tjera, të gjitha partitë e tjera, kam parë që ka një mobilizim të jashtëzakonshëm dhe një interesim të jashtëzakonshëm të njerëzve për t'u afruar, pasi është një situatë kaq kritike e vendit sa që mundësia e vetme për të hyrë në një rrugë të re është vetëm opozita shqiptare. S'ka instrument tjetër, s'ka rrugë tjetër. Që ekonomia është kriminalizuar, që digjet për ditë nga 2-3 automjete, që kapet drogë për ditë, që listat zhdukurve një kolegja juaj në Top Channel nxjerr fakte që janë të tmerrshme, pavarësisht besoj që faktet e saj dhe duhet të jenë domeni gjitha mjeteve, nuk ka rëndësi se cila media prodhon. Kam parë bile në një media i thotë i blej pyetër pse hidhni këtë lajm, po e ka prodhuar një media tjetër, po duken qytetar shqiptar s'ka më media. A lajmi që prodhoni ju duhet të jetë pronë gjithë qytetarëve. Njerëz që humben dhe s'dihet se ku janë. Pra në këtë situatë të caktuar është i vetmi instrument që bota e njeh, mundësia e njeh, është opozita shqiptare, e cila e ka demonstruar pa u lodhur dhe të gjitha ato që ka thënë koha e dha drejt me fakte. Sigurisht deshi kohën e saj, sepse sigurisht qeveria u përpoq të t'i fshitet t'i bënte, por faktet ishin aty dhe dolën. Si është bashkëpunimi me Partinë Demokratike dhe me kryetarin Lulzim Basha? Një bashkëpunim shumë i mirë, konstruktiv dhe në sinkron politik. Pasi kemi të ndajmë të njëjtat ndjeshmëri për kriminalizimin e të zbëndit. Partia Demokratike ka pasur dhe në mënyrë absolute ka meritën që e ka demonstruar që në kryetarës këtë çështje. Edhe nisë me saj për ligjin e dekriminalizimit në atë kohë. Do kujt mund ju duk ndofta në atë kohë egzageruar, por unë them me gojën plot, nuk ka qenë absolutisht egzageruar, bile vuri gishtin plag dhe fenomeni ishte goxha më i thellë nga çu kuptuan në atë kohë, pasi si shikohet është kaq i shtrirë në jetën e vendit dhe u përthellua dhe pikërisht kjo ndarje, kjo bashkëndarje, ky koncept i përbashkët për kriminalizimin dhe për keq qeverisje në mënyrë të veçantë jetës ekonomike, sigurisht janë dy hulli dhe dy linja politike të cilat na bëjnë të kemi një mendim të njëjtë dhe një bashkëpunim besoj shumë efektiv me njëri tjetrin. Ju tha se keni një mendim të njëjtë, por pak ditë më parë, një deklaratë e kryetares së LSI Monika Kryemadhi për kryetarin e Bashkisë Erion Veliaj ka bërë pak bujë në media. Ai ka thënë në shprehimish se nuk mund ta mohojmë që Erion Veliaj ka punuar për Tiranën dhe që nuk i duhet vënë faj për ligjin për teatrin apo për unazën e re sepse është i detyruar nga Edi Rama. Ju si komenti juaj për këtë deklaratë? S'pari zonjën Kryemadhi pikërisht e një ish kolegi juaj i njës dekade, zoti Baba Ramo, ka sqaruar shumë qartë, edhe mbrëm, jo më larg se mbrëm, pikërisht për koncept, dhe ka thënë shumë qartë. Ka punuar 10% nga 100% që duhet bënte, pra kanë bërë ato pak punë që ka bërë. Për sa kohë ligjit për teatrin dhe ligjin dhe çështjet e unazës së re, roli Kryebashkiaku Veliaj ka qenë rol shumë negativ, qoftë në pikpamje shtetërore, qoftë në pikpamje politike dhe qoftë në pikpamje njerëzore. Për mua, kontrata e Erion Veliaj me qytetarët e Tiranës është mbyllur që në ditën që ai qytetarët e tij, po i quajmë të tij, janë të tij, po qytetarët që ai ka përsipër të jetë i pari ndërmjet qytetarëve të Tiranës, i quajti shpellar. Që në atë ditë besoj ky s'mund të jetë më kurrë në kurrë qytetari i parë i Tiranës, pasi qytetarët janë njerëz, qytetarë që kanë probleme, qytetarë që s'kan probleme, qytetarë që të mbështesin, qytetarë që nuk mbështesin. Kryebashkiaku tha se termin shpellar e kishte për deputetët e opozitës. Tani që të përkthej Kryebashkiaku nga Shqipja në Shqip, është një gjë shumë e vështirë kjo, pasi duhet dëgohet shumë mirë dhe besoj me të dytën u bë më qesharak se sa tragjikisht qesharak. Me të parën ishte skandaloz, me të dytën ishte qesharak. Pra, në të dy metrat ku lëviz, në dy frekuencat është njëra më e ligë se tjetra. Ai tha dhe që është nxjerrja jashtë konteksti kur tha që për policën e plagosur, që tha ne jemi gjithë burra, tha
mund të shikojmë një grup, po dhe këtë tha se kam thënë kështu, po i kështë thënë fare qartë, edhe me ato të regoj një qasje e pare antiqytetare, duhet puri një urrëtie për çdo qytetar që pengon një realizimin e një sipërmarrje do grabisin paratë. Atë janë për të ndarë 48 milionë euro, kjo është gjithë problemi. Atje ku pengohen për të ndalur, atje te teatri janë 200 milionë euro të tjera. Këta gjithë e gërsohen në momentin që u del krijohet një pengesë qytetare në një refuzim i madh qytetar, po dhe politik. Për këtë gjë, këta bëhen si të gjindosur, kam dëgjuar dhe kur u kthye dekreti i teatrit, që ktheu presidenti Meta, që u lëshua në një histeri, folit tërë bullallëqet që mund të gomardhëqet që s'kam dëgjuar ti thotë në Kryebashkiak. Tani, çështja që ndron këtu? Çështja e punëve është kjo. Ky Kryebashkiak do bëjnë një punë pjosun konkrete, pasi ca kopshte, ca çerdhe i ka lyer. Edhe ca shkolla. Kjo është e vërtet. Ka bërë pazarin e ri, sheshin Skënderbej. Por, ja, do të them, për sheshin Skënderbej ishte më mirë, mos më pyesin, po më mirë kënë që pyet do të them. Po them disa nga veprat që ai. Do të them edhe për sheshin Skënderbej e lashme më janë. To shkollat, çështja është Tirana ka qenë kur janë bërë këto shkollat, se po lyen edhe po riparon shkollat që janë ndërtuar në Tiranë para se të lindja unë, po s'jam i ri unë. I kam 60 vjeç kurris. Ne kuptoj. Pra Tirana ka qenë në atë kohë që janë bërë këto shkollat, ka qenë një 7 herë më vogël. Dhe kjo Tirana më e madhe kërkon një 5-6 herë shkolla më shumë. Shkolla të reja nuk ka, po edhe lyen ato që janë. Se takon sheshit Skënderbej, po them prap. Sheshit Skënderbej dhe mbyllja sheshit Skënderbej është damka e turpit më e madhe që mund të ketë bërë kjo majorancë. Kurse për këtë Kryebashkiak është një faqe zezë që s'do ta shuaj kurrë. Tiranës ju bllokua zemra. Tiranën, mënyrën si ishte konceptuar sheshi Skënderbej, nuk ishte konceptuar siç e koncepton ky. Si sheshi i një qyteti të vogël province. Po ishte zemra e një qyteti me shumë dalje, që kishte një pikë ndërthurje trafikun. Kjo ka qenë, për ata që kanë kulturë mizerabël si punë e këtij, ka qenë riprodhuar në forma tjera, në dimensione tjera, më e përmbajtur, sheshi Venecia apo pjaca Venecia në Rom. Kishte një pjacë me 6 hyrje dhe dalje, ku ndërthyrja është shumë artere dhe jep një mundësi jetës qytetit të lëvizur. Në të kundërt, ky qytet u zupërfyti dhe ju jeni detyruar se këtë kundërshtoni dot, se po dhe s'më dhe drejti se të lejon korrektesa editoriale këtu, po të pyes kameramantët tu që i bie Tiranës rreth për qarke harxojnë karburant një 3-4 herë më shumë, ky është një fakt i vërtet. Kjo është fakt. Dhe kush do donte të mohonte këtë do thoshe po ti që nga i fandak këtu që jemi nga ato të kokës. Dhe besoj që të gjithëve neve përpara se të vemi do nxjerrim këtë kulet nga xhepi, do themi do harxojmë 3 litra apo do harxojmë 7 litra. Po 7 litra më duket edhe me këtë çmimi që ka vajtur, se s'kemi qeverinë ne. Se ne kemi çmim me karburant më të madh në Ballkane më gjerë. I bie që të lë gjysmë rrogës, të lë vetëm dy vërdall, sepse ky nga që u marros, i zuri fytyn Tiranës. Tani ju e mbani mend se keni memori shumë mirë, ju e mbani mend se sa e qarkullueshme ka qenë Tirana. Mund të ishte edhe e bukur, mund të ishte edhe e qarkullueshme. Dhe e fundit, ata arkitektë që projektuan Tiranën të mendjen, po kanë qenë mendje të ndritura, nuk kanë qenë mendje sharlatane si e këtyre. Dalim sërish tek zgjedhjet lokale, është diskutuar me PD-n se si do të bëhet ndarja e bashkive dhe përzgjedhja e kandidatëve? Absolutisht as ka diskutime të tilla fare. Ka vetëm përgatitje për zgjedhjet lokale dhe demaskim të përditshëm të gjithë aferave kriminale dhe korruptive të qeverisë. Pra do duhet presim ende disa muaj për emrat e kandidatëve. Jemi shumë shpejt, por ne kemi përpara probleme kaq kritike se s'ka këtu është dhe vendi është zënë për fyti. Pa i dhënë këtyre përgjigje, edhe qytetarët do thotë për çfarë flisni për këtë çështje kur ne kemi po na vjedhin me sheshit edhe po na nxjerrin një qytetar pikërisht në Ballkanoj, po shikoja para pak favorin më të madh që i shkërkuar këtyre, më jepni 3 ditë marr plaçkat e mia. Edhe çante lande një grua e varfër atje, që as plaçkat e trupit nuk i marrin, po kush ishin këta? Pushtuesit? Pushtuesit, edhe një qytetar tjetër i thotë mbrëm në darkë ka ardhur letra pa vulje pa firmë. Prona e jetës. Kuptoheni të lutem, ti qytetar se dhe unë. Po në atë apartament ku jetojmë kemi gjën më të rëndësishme të jetës tonë. Gjithë investimin. Ai thotë sa hapën mbyll syt, thotë me një letër thotë bakalli pa vulje pa firmë. Ai ministri thotë s'ka dalë vendimi akoma i shpronësimeve. Si shkatërron shtëpitë? Prona e jetës? Po ky kryeminist se më thatë në kuptimin s'ma thatë në mënyrë negative edhe malinje, po më thatë i kritikoj. Po ç'ti themi ti kryeministri? Ky thotë se unë kam për qenë korrekt, kam vënë video dhe në konferencët e mjetë shtyti, thot, edhe në Verogja të ngrihet, thot, ka vari nuk ka prish dot. Publika. Harron që nga që është shkollë pak, po kam thënë që është shkollë pak. Se po edhe kur e citon, si ti citoj, kur bënte shpronësimet, pra që binte planin, thoshin kohën e partinës punës, kohën e në Verogja që i referohet ky, nuk ndodhin këto gjëra.
Kushdo që i binde plani kone Partisë Punës, mund të merrni dëshmi sa duash, asnjëri nga ata që i binde plani merrte jo atë që kishte lënë, po merrte edhe një çik më shumë nga çita konte. Se ishin shtëpitë vjetra, ishin 3-4 familje që jetonin atje bashkë dhe kurrë më pak nuk merrnin, më shumë merrnin. Pra, ky nuk ngjan me asnjë. Edhe i thot, dini për jashtë thot, u dha fjalën që su aprish njeri, edhe tash u pruri fadromat që do të marrin as plaçkat e trupit. Kjo është. E kuptoj, shumë e rëndësishme fakt situata tek Unaza e Re, cila për një muaj vazhdon e tillë, po të largohemi pak tek problemet e përditshme, të përqendrohemi pak për pak do të kemi Krishtlindjet dhe vitin e ri. Dua t'ju pyes, ju personalisht e keni menduar se ku do t'i kaloni këtë vit, festat e fundvitit? Mund ta testoni se unë për fat kam pas një jetë politike shumë të intensive gjithmonë. Absolutisht gjithë jetën time, me përjashtim viteve ku kam qenë jashtë për studime, i përjashtojmë që sigurisht për pamundësi fizike, Krishtlindjet dhe viti i ri i Petrit Vasilit është gjithmonë në shtëpi. Në shtëpi. Me familjen, me ti me shoqe, me prindit, me djalin, në mënyrë absolute dhe absolutisht nuk ka përndryshuar kjo gjë, sepse unë këto ditë në mënyrë veçantë dua të jem këtu. Nuk mund ta kuptoj dot që Krishtlindjet e mia janë jashtë vendit tim. Janë ditë feste po për dhuratat për jo shoqe dhe për djalin keni menduar? Me thënë drejtën, jam njeriu më i papërshtatshëm për të bërë nga këto pyetje, jam gjendje të jap shumë dashuri me thënë drejtën, edhe po jam njeriu më i kujdesur, më i organizuar në lidhje me këtë gjë, dhe po të duan të kapin në gabim në këtë mund të kapin në kohë, po edhe miqtë e kolegët dhe familja është mësuar që jam i tillë dhe nuk më keq kuptojnë për këtë gjë. Zoti Vasili, unë ju falenderoj për gjitha opinionet që ndahet në studion e emisionit tonë. Ishte kënaqësi e veçantë që biseduam bashkë. Miqtë e emisionit e Intervista e ditës, ishim me kryetarin e grupit parlamentar të LSI, zotin Petrit Vasili, nga unë Erion Veliaj, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim.